Kjo fundjavë do të pareqitet dinamike për vendin tonë, pasi sot edhe nesër pjesa më e madhe e territorit mbetet me kthjellime dhe vranësira të herpastërshme, ndërsa rreshje të pakta dhe të izoluara priten në zonat veriore verilindore dhe shumë pak në zonat juglindore të Shqipërisë. E diela do të sjellë ndryshim të tablos motit, jo vetëm për tablon termike, por edhe kushtet atmosferike, duke qënë se duke filluar nga orët e para të ditës, presin vranësira të shpeshta të cilat gjatë mes ditës dhe pas ditës do të sjellin rrebeshje shiu në të gjithë vendin tonë. Sigurisht që gjatë kësaj fundjave, kryesisht gjatë së dielës, nuk do të mungojnë asnjë stuhit lokale të breshit për shkak të temperaturave të larta që kemi patur këto ditë. Për sa i përket temperaturave të ajrit, sot ka mësuar rënje gjatë mëngjesit, vjen rënja dhe gjatë mesditës, duke bërë që vlerat ditore të luhatet nga 14 vlerat minimale, ndërsa maksimale parashikojnë jo më shumë se 36-37 gradë Celsius. Fundjava sjell rënje të ndjeshme të vlerave termike, kryesisht gjatë ditës së diel, duke bërë që termometri të zbresin në 33 apo 34 gradë Celsius. Për sa i përket motit në vendet e rajonit, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, duke filluar nga mesdita e ditës së sotme dhe në vijime shtuna e diela, do të sjellin vranësira të shpeshta dhe rrebeshje shiu shoqëruar herpasere me mini stuhi lokale breshri. Temperaturat e ajrit, gjithashtu edhe në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, do të pësën rënje të ndjeshme të tyre, duke bërë që termometri në teritorin e Kosovës të zbresin në 28 gradë Celsius, ndërsa në Maqedoninë e Veriut parashikojnë vlera maksimale jo më shumë se 30 gradë Celsius gjatë ditës së dielë.